Njështemi, mirdita dhe mirëse erdhët në transmitimin të onë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ashtu si që keni ndjekur edhe në përmjet fleshit ton informativ, do t'jemi me ngjarjen e Gjirokastrës ndodhur në dy ditë më parë në këtë qytet, pra në gjukatës së apelit, ku arratisja 24 vjeçarit zjati vetëm për 2 orë. Në fakt, 24 vjeçari është hedhur nga 12 metra lartësi dhe aktualisht ndodhet në spitalin e Gjirokastrës. Ndërkohë që në transmitim të drejtë për drejtë, në këtë studio me mua ndodhet babai i tij, ndërkohë që do kemi dhe lidhje të drejtë për drejta telefonike nga persona të përfshirë në ngjarjen e 24 vjeçarit, i cili akuzohet tashmë dhe priste përpara dy ditësh të dilte për masën e sigurisë e kishte apeluar në fakt sepse gjykata e shkallës së parë e kishte caktuar masën e sigurisë burg pa fat. Ndërkohë 24 vjeçari rezulton 8 muaj i martuar me bashortën e tij, ndërkohë që kjo e fundit edhe mendimin e nënës e ka akuzuar atë për përndjekje. Se si mund të përndiqet bashortja, e mësojmë nëpërmjet materialit të përgatitur nga gazetaria Odeta Dume dhe rikthehemi me serimin e kësaj situate në këtë studio, por do të mundohemi që edhe zëri i palës tjetër të jetë në transmetimin e sotëm. Ka zgjatur vetëm 2 orë arratisja e Sajmir Ahmetit nga gjykata e apelit në Gjirokastër. Ai ishte ndaluar nga policia pasi kishte qelluar me pëllëm bashkëtuesen e tij, me të cilën jetonte prej 8 muajsh pa ceremoni zyrtare. Gazetaria Briken Ahmeta i ka siguruar për News 24 foto nga momentet e para pasi 24 vjeçari Ahmeti nxirret nga një pusë në zonën e sipërme të pazarit të Gjirokastrës, ku ishte fshehur për të mos u kapur nga policia. A i shihet i shtri në një barel, me duar e këmbë të mbledhura dhe i mbuluar me baltë. Me sa duket, Ahmeti mund ketë marrë ndonjë dëmtim të lehtë në trup gjatë futjes në pusë. Sajmir Ahmeti është banor i fshatit Van në bashkinë e Delvinës. Është arrestuar nga policia e këtij qyteti për përndjekjen e vazhdueshme dhe kërcënimin e bashkëtuesës së tij, shtetases Bleona Habibi, 18 vjeç, edhe kjo banore e fshatit Van. Mësohet se familja e vajzës nuk ka qenë dakord për këtë lidhje, ndonse kjo e fundit prej 8 muajsh jetonte në shtëpinë e Sajmirit. Babai i djalit 24 vjeçar ka thënë se i biri i tij është i pafajshëm dhe është arratisur nga frika. Në një prononcim për News 24, babai i të riu Thoma Ahmeti, që do të jetë sot dhe pjesë e studios tonë, është shprehur se djalin e akuzon ish vjera pasi nuk dëshiron të lidhet me vajzën e saj. Ndër të tjera, familjarët thonë se nuk janë në djeni të dhunës që ka ushtuar djali tyre ndaj nuses dhe se pretendimet e familjarës së 18 vjeçares janë të padrejta. E ndërsa gjykata e apelit në Gjirokastër priste të ballafaqonte palët, i riu ka zgjedhur të arratiset. Kush është e vërteta e kësaj historie? Sot në studion ton do të dëgjojmë versionin e Thoma Ahmetit dhe nga ana tjetër e telefonit shpresojmë të kemi dhe nënën e vajzës, Zhani Habibi. Miqtemi, rikthehemi në studio për ta prekur më nga afër këtë histori, jo vetëm me versionin tashmë të mësuar nga familja 24 vjeçarit, po duke shpresuar edhe në ndërgjegjen e palës tjetër, ne do ta telefonojmë pas pak të dëgjohet edhe zëri i vajzës vetëm 18 vjeçare që ka bërë një martesë jo në fakt zyrtare, ceremoniale, ashtu siç e do tradita e shqiptarit. Prej 8 muajsh jetonte jo vetëm në shtëpinë e 24 vjeçarit me bashortin, siç e quan këy fundit 18 vjeçarin, por edhe me prindrit e tij, ndërkohë që kjo i fundit, teksa ka pasur konflikte me familjen e saj, ka qenë pikërisht nëna e cila akuzon bashkëtuesin e vajzës për përndjekje. Por çfarë ka ndodhur? Ne do ta mësojmë detaj mbas detaj historinë e gjatë të dashurisë një vjeçare të rinve nga i njëjti fshat, por edhe bashkëtesës prej 8 muajve në shtëpinë e Sajmir Ahmetit. Zoti Thoma Ahmeti me mua në studio, përshëndetje, mirëseardha. Një ngjarje e rëndë, por situata doli jashtë kontrollit vetëm 2 ditë më parë, çfarë e shtyu Sajmirin teksa priste për masën e sigurisë të apeluar tashmë sepse gjykata e shkallës parë kishte vendosur Sajmiri. Sajmiri, si është gjendja e Sajmirit? Gjendja e Sajmirit, domethënë në momentin që gjykata e apelit la vendimin e gjykatës së shkallës parë Saran, atëherë djali u acarua sepse priste që duke mos qenë fajtor. Jo sepse un mund t'i marr hakun djalit tim, edhe mund të them vetëm ato të djalit tim. Por kjo është e vërteta dhe vetëm e vërteta që them unë. Pra nuk e përjetoj mirë Sajmirin masën e sigurisë nga gjykata e shkallës parë? Nuk e priti mirë për arsye sepse nuk ishte fajtor. Çfarë faji kishte, i kishim ne asaj vajze apo asaj familje? Duke e marr e duke e bërë nuse vetë,
e kam nxjerrur unë ose nga shtëpia ime, duke nëse e keni dhënë dhe fotot. Po, i kemi dhënë, po. Po. E kam nxjerrur, e kam bërë unë nëse advice, sepse e para që e futi në shtëpi djalin tim ishte më me asaj vajze që sot e çoi pas sekurave. Unë nuk dija gjë fare. Ajo ai i dinte lidhjet, unë me gruan time nuk dinim që djali jon kishte një lidhje me këtë vajzë që e kishim në shtëpi. Sepse jam edhe shumë afër, jam gjithon 100 metra. Ajo e ka futur në shtëpi. Ne s'dinim që ne morëm vesh me shumë vones si familjar. Normal si çdo i ri ose çdo i re mund të ketë një lidhje dhe unë e dija që djali mund të kishte një lidhje, po jo me atë vajzë. Në moment u shfaq, e morëm vesh. Pra fillimisht ka qenë nëna e vajzës, po që e ka futur në shtëpi. Po, lidhjen e saj me vajzën. Kjo është e vërtetë. Dhe ishte në shtëpinë e saj tani ju. Në fillim vetë djali, vente po vente djali, hinte, dilte, hante, pinte, ne s'dinim gjë. Si prind, unë me gjithë gruan time. Mirë, zoti Thoma, do flasim hapa sapi, pas pak, por më lërë të prezentoj gjithë panelin e studios emisionit të sotëm. Avokat, zoti Ylli Kameri, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Në krahët e avokatit, Aurela Galliu, si gjithmonë psikologja jonë, përshëndetje, mirë se erdhët. Përballë jush, kemi dy studente nga Universiteti Luarasi, Anita Gjosha dhe Çensi Dalipaj. Përshëndetje, mirë se erdhët të dyja. Atëherë, me njëherë po i jap fjalën zotit Thoma për ta dëgjuar më nga afër historinë. Ai e ka thënë tashmë në media, por ajo çfarë mund të përbëjë interes jo vetëm për ne, por edhe për gjithë ata që na ndjekin, ndoshta është edhe pala tjetër, sepse është dëgjuar në fleshët tona informative, në edicionet tona të lajmeve, vetëm versioni njërës palë dhe të donim të tregonim transparencën duke dëgjuar edhe palën tjetër. Ndërkohë, zoti Thoma ju thoni që djali juaj edhe vajza kishin një vit njoje përpara se të kryej martesa. Përpara se të kryej, po. Pra, ju e keni marrë vesh si familjar të djalit shumë e vonesë. Me shumë vonesë. Po ndërkohë në zona kaq të vogla të një fshati të Delvinës njerëzit flasin. Mbas sa kohë është lidhje mësuat. Jo, nuk na un thjesht mendoja se ky donte një vajzë tjetër me seriozitet. Dhe jo këtë vajzë në fshat aty. Un mendoja se ky diku dhe thashi djalë i ri, dakor, okay, le të vazhdoj jetën e tij. Momenti që u mor vesh në rregull, edhe sepse jemi dhe disa herë të pleksur që i themi ne me këtë familje. Keni bërë disa herë krushime po, të familje, sepse, po? Sepse kunati im, vllai i gruas time, ka kushërin e parë të kësaj nuses që kisha unë. Edhe që e kam në qofë se do të... Pra daja saj mirit, thoni ju. Po, daja saj mirit ka kushërin e parë. Ndërsa, mbes e gruas time prapë, vajze vllai të gruas, e ka kushërin e parë i kësaj. U pleks shumë puna, do thua shi, pse u pleks. Kurse mbesën time prapë e ka kushuri parë dhe jemi domethënë jemi për ndos në mos për të mirë për të keq na bën bashkë trapezi na bën bashkë do shihemi prapë pavarësisht që ndoshta nuk do të lejoja apo s'do harri që prapë sa i mirë të marrë atë vajzën apo të bëjmë prapë bashkë. Por çfarë ndodhi në martesën e saj mirit? Mund ta themi të tillë martesë tradicionale, se ajo ligjore nuk ka ekzistuar dhe nuk kanë bërë celebrim. Jo, di pse nuk arrit që të bëjë celebrimi sepse nuk ishte mbushur moshën vajza. Por ne atë e kemi bërë unë vet, jam ngritur vet si baba, me ka marrë nusen, ish nusen, djalin dhe kam vajtur në komisariatin e Delvinës. Bilas, me të ardhur vajza në shtëpi, kam njoftuar shefin e komisariatit Delvinës dhe i kam thënë që këtu mua më ka ardhur vajza në shtëpi dhe si të veproj. Po pse u largua vajza nga shtëpia e saj? Pse filluan konfliktet e saj mirë pikërisht me personin, me nënën e vajzës e cila ishte e para që ishte njoftuar për lidhjen e tyre dhe madje strehonte çiftin thonë ju. Nuk e hinte djali si në shtëpinë e tij. Atë mund ta deklaroj edhe vetë zonja në qofë se do të deklaroj, në qofë se nuk do, nuk ka rëndësi. Unë them ato që të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Dhe asë një shtes edhe asë një më pak. Asë një më shumë, asë një më pak, më falë. Se kjo histori të amazë vështi zjatë ditër herë, shkuan ditër herë në polici. Dhe ka janë bërë ditër e deklarata me psikologën e prekurorisë, me psikolog të policisë, me të tëra që kishte komisariati. Hidh dritë mbi situatën, pra çfarë reprishi marrëdhënien midis çiftit? Marrëdhënien, unë nuk e di se si. Shkaktare për mua, unë nuk dua ta shaj, as dua, nuk dua të, domethënë të flas dhe keq për njerëj, po shkaktare unë them sepse është mama, mama e kësaj vajzës. Se asnjë shkaktar tjetër, djalim e mbante si, si të them unë, si ose ne e mbanim më mirë, më mirë. Po pse vjen akuzam për nënën e vajzës? Nëna e vajzës ka qenë dakord thoni ju.
Madje ka strehuar, gjatë kohës që ato ishin në lidhje. Debatua, nuk e di se si që puna debatoi njëherë me djalin, nuk e di si që puna, punë e tyre debatoi vjere, dhëndër, çfarë bën, nuk e di, një debat i vogël. Jeni në dieni të këtij debati apo jo? Dhe shumë në dieni nuk jam, po një debat, megjithatë, mbas këtij debati, mbas këtij debati, jam çojtur unë dhe kam shkuar në Saran, me gjithë gruan time, sepse kjo iku dhe nga shtëpia kjo zonja, dhe vajti, nuk e di punë, sa e vajti në një. Dhe kam i, kur kam marë gruan time, djalin tim, vëllahin tim, dhe kemi vajtur, dhe kam takuar në hotel. Po. Edhe i kam thënë, unë nuk e dua nusen, pa ti, në shpa, kur të vijë ati, duhet ta pi kafen nga krushka, nuk duhet ta pi kafen nga... Duhet jesh ti, sepse jesh ti dhe shpis, sepse ti e zonjë shpis, duhet jesh ati. Ashtu kemi bërë, dhe kemi vajtur, basi kësaj, pa e marrë djali akoma, vajzën, pa e marrë, sa jo vetë i tha, mere të trashgojsh, mere të trashgojsh, që mos i nga trojmë dhe punët i bëjmë salat, fillimisht, i tha, mere të trashgojsh, ka vajtë djali në komisarat, herën e partë të Sarandës, ka bërë një deklarat vetë, e ka marrë psikologa, e ka pjetë, mos të karambina, mos të ka bërë, mos këtë dhunë, jo e dua dhe pikë mua beti, dhe janë deklaratat në polici. Iku kjo punë, edhe u këthije kjo krushka në shtëpi, vajtëm ne, vajtëm e gjithë grua që ta bënim atë, në më thënë, zyrtare, sepse unë nuk e pranoja për shumë që djalim të amate atë lidhjet të fshet, dhe mos të deklaroj, sepse është dhe keqë për një vajzë për shumë, mendimim si baba, si prim. E kam shkuar me gjithë gruan dhe me gjithë vajzën e madhe, kemi të kërkonim dorën, si që përmbanë zakoni, si që kemi ne, apo si që ka gjithë Shqipëria, se kështu ushtë. Po, na thot që unë thot do shkoj në Greqi, do qoj vajzën e Greqi, do ta bëj atje, do... Po na, mu i them se ne erdhëm deri këtu. Me i thatë, për ca dit e merë djali vajzën, e merë, dhe shkon në Delvin, vete kjo në komisariat Delvinës dhe thot, më ka në mbirë vajzën, punë saj, e merë komisariat i Delvinës, e merë vajzën, ja jep të jëmës dhe djali, unë në shpi. Këta themi ngjarjen si që ka ndodhur. Mirë, atërë që ta thuash ngjarjen si që ka ndodhur, duhen gjithë protagonistët të ngjarjes, për mësë dy ditë ju keni akuzuar në mënyrë të drejtë për drejtë nënën e vajzës, të cilën unë kam në një lidhje telefonike. Për shëndetje, zonja Zhani. Për shëndetje. Në ratë partë falenderoj që ke pranuar ftesën e emisionit me zemër të hapur, që të regojmë edhe transparencën asaj qëfar ka ndodhur, jemi duke folur me krushkun tuaj, me Zotin Toma, i cili deklaron që keni qënë ju pikërish në djeni të lidhjes, fillimisht të vajzës tuaj me Sajmirin, keni qënë ju që i keni strehuar qiftin dhe më pas jemi në momentin kur qifti ka shpalur fejesën dhe ju me njëherë keni shkuar dhe keni bërë denoncimin e parë të rëmbimit nga Sajmiri të vajzës tuaj. Sa të vërteta ka në gjithë këtë episod që kemi transmituar deri në këto momente? Të më falni, jam të për e shqetësuar për këto akuza që më bënë familja e djalit, babaj, nëna të gjithë, sepse unë nuk kam qenë asnjë në prezencë të fejesës apo të martesës të tyre. Ashtu si që ka i kur... Kur keni mësuar lidhje në vajzës tuaj me Sajmirin, si e keni mësuar këtë fakt? Po, e mësova nga i me bi që e donde këtë djalin dhe a i e donde, por nuk ka qenë e përqëndruar e vendosur, njërë të shte po, njërë të shte jo. Sa vjeç ishte vajza ju ajzonjë? Vajza ishte 15 e gjysëm kure kam dëgjuar këtë muhabet dhe nuk e pranoja do, sepse është, ishte shumë e vogël edhe si që është akoma 16. Po, arritët, zonja Zhani, të kishit komunikim me prindrit e Sajmirit dhe me vetë Sajmirin për situatën që ishte krijuar ndaj vajzës edhe ndaj familjes tuaj? Po, kam qënë dhe me kam folur me prindrit e djalit, kam folur me maman, dhe i kam thënë që duhet i qëndon të largë këti muhabetit, sepse ishte shumë e vogël vajza dhe me bënd të dëmë, pikërish që djali me hoqi dhe nga shkolla vajzën. Nuk e latë vazhdojnë të shkollën. Ti bëjmë disa pyetje, zonjës Zhani, dhe më pas mund të ndërhyni dhe ju, zoti Thoma. Atër, ju nuk keni qënë dakord që në fillim, a? Unë jo nuk kam qënë që në fillim. Që në fillim nuk keni qënë dakord. Atër, kur ka nisur denoncimi parë që ju keni bërë për rëmbimin e vajzës? Ka qënë në muajnë martë. Më ka rëmbirë vajzën në orën 11, orë të vonatë natës, se ka larguar prej 4 ditës në Delvin. Po?
Por sa më bëri me njerë telefon, më tha që mami jam në Delvin të hala e Sajmirit, por dua të kthehem në familje. Nuk jam e vendosur që të bëj jetën me këtë djalë. Atëherë, jam drejtuar direkt komisariatit të Delvinës dhe ata më ndihmuan më kthien gocën. Ju kuptoj. Zonja Zhani, si filloi historia më pas? Vetëm probleme, vetëm shqetësime nga kjo familje. Që unë jam drejtuar disa herë komisariatit të Delvinës, i kam kërkuar ndihmë, sepse ti djali më krijonte edhe probleme në familje, më ndiqte burin nga shtëpia për këtë problem. Se më thoshte që nuk do ta pranoje ti këtë lidhje me vajzën, sepse është shumë e vogël. Pra ju keni pasur edhe probleme me bashortin për shkak të lidhjes së vajzës, apo jo? Po, se nuk ma lejonte bashkëshorti këtë lidhje, se ishte tepër e vogël, minorene. Po, ndërkohë që zoti Thoma, sepse dhe ai është protagonist edhe prind sikundër edhe ju zonja Zhani, kërkon të ndërhyj dhe vazhdimisht më shqetëson teksa unë bëj pyetje dhe kërkon gjithmonë të ndërhyj, ndoshta për të ballafaquar me ju. Po zoti Thoma. O Zhani, më dëgjon? Më dëgjon? Po. Po mirë, pse më hon që ti ke qenë para që i ke futur djalin në shtëpi edhe i ke thënë që ti derisa edhe në këtë shtëpi quhesh djali i shtëpisë. Pse më hon këtë? Mos e më hon pak, jo. Mos e më hon. Shikoj, nuk ke të drejtë ta mosh. Unë nuk të shpi. Ai djalë më ka hapur probleme në shtëpi mua me bashkëshortin tim. Po pse? Jo, jo, ti e fute në shtëpi e para apo nuk. Urdo, e ke futur në shtëpi apo jo? Këtë thuaj. Nuk dua të më bini në qafë si që më kemi rënë gjatë gjithë këti rekove, se kemi ngritur dhunte të mua fizikisht dhe psikologikisht të kun ju. Edhe ti, madje dohet të më gjua, je në rrugë. Shiko, ti mund të thuash shtë duash të animo. Si të drejtën, se kam vajzën në prezent të lutem shumë. E vërteta është kjo që themon, dhe jo, nuk është mirë, më mirë thua si që është, sepse jemi në një fshat. Ti të duash, në fillin fare kam pranuar i të birë, dhe pas taj mundohet të më bënd të gropën të më ndande nga buri. I më shiko se që bërë ti me djalin ti më bëni shtë do një, po unë do thema ato që është, ato që janë dhe këto që themu një janë të vërteta, apo jo? Zoti Thoma, nuk janë asfare aspak të vërteta, sepse vete keni marvajzën dhe vete ka ikur, unë nuk të një asë përte jetë, asë për në aset, asë për i që gjë nuk të një. Se një ti mund të thuash që atë duash, por vajza të në nuk qëndroj 5 ditë, moj motrë, qëndroj 8 muaj, o motrë. Për ti mund të thuash të duash. Nuk qëndroj, vajza të ndër kishte 100 metra, alergë shtëpia të ndër me shpitimi janë 100 metra. Nuk e mbati njeri, asë një duras. Zotit, nuk ti pranoj fare ti, dhe bre vetë se jesën e vetë në artesën, vajza nuk është një ligjore, nuk është ju aja. Shiko, ajo ka bërë një deklarat, ka bërë tre deklarata në polici dhe asë një nuk e datë... Se ngu shtë një mëndje një me gënjeshtra, ma të një më atë një më atë një mënirë me gënjeshtra, ti mund të shpresë që të duash po... Të lutem shumë e primëzoni vajzën që të urente familjem... Jo, nësë, ato janë... Jo, vajzën mua... Zonë, ato janë trillimet e tua, sepse... Të tua, të janë tua dhe të familje sënde... Jo, familje... Regjia, ulilin pak zërin e mikrofonit të zotit Thoma, nuk mund të thujem regullat, sepse zonjë Zhani e kam ftuar unë në këtë studio dhe nuk më lati i bëja asë një pyetje dhe të tregon të versionin nësaj nga fillimi deri në fund. Zonja Zhani, do doja të dija nga ju fejesa dhe martesa, është bërë pikërisht pa pranin tuaj, me sa kuptova unë nga debati me Thomajin, apo jo? Po. Po mirë, sa largë familjës e zotit Thoma jetonit ju, dhe si ka mundësi që vajza pranoj të bëje dhe nusa dhe të dilte nga shtëpia e saj mirit e veshur nusa? Jam, që të më kuptosh, jam të për e shqetësuar nga kjo familje që e përsirita edhe njërë të më falësh, sepse unë nuk kam bërë asë njërë të jesë, asë martesë, ana ligjore është vajza e Besnik Habib dhe Zhanet Habib. Nuk është, si që e shfaq në intervjist, që është gruaja, ma ka prishur vjera, nuk janë pare dhe akort me këto, se ma ka nëmbirë vajzën disë herë në orë të vonat të natës, ashtu ka i kur vajzë, ashtu ka ardhur prapë, po duan të shfaqësohen, ti mbajnë për vete ato që sotë. Po fotot e dasmës që i shfaqë dhe regjia të kësa ju komentonit dhe nuk ishe dhe akort pare për këtë dasëm, i lutëm regjia me nëzirën dhe në videoon, ndërkoj që flasë edhe me zonjën Zhani, ndërkoj si mund maquash këtë ceremoni martesore të tyre? Sa larkë shpis, pëse në shumët masa ju si familje, duke njoftuar të gjitha organet kompetente, që vajza po manipuloj dhe ju t'i kishit para prirë kësaj dasma? Kisha shkuar disa herë në komisariat, vajza më ikte, vinte prapë, nuk kam asë një faj në këtë mes, ju betohen për fëmite mi.
Po për çfarë akuzoni Sajmirin, sepse Sajmiri ka një masë sigurie burg Bafat, ndërkohë që priste të apeloi për para dy ditësh masa e sigurisë, ai më njëherë ka reaguar në mënyrën siç reagoi duke u arratisur, arratisja zgjati vetëm 2 orë. Prandaj do doja të dija ju për çfarë përndjekje e akuzoni Sajmirin. Kush janë detajet e përndjekjes? Disa herë kam shkuar në komisariat se më kthehej goca në shtëpi, e dite më shqetësonte prapë. E gjeni vetë muhabetin të dy të rinj, që nuk dua të qëndroj më, do kthehem te prindrit dhe ti vazhdonte të hakmerrej me mua. Ti çfarë gocën? Ti më hoqe gocën. Nuk e kuptoj dot mund të pyesni edhe babain e vetë të djalit. Si, unë pa telefon me vajzën, pa u takuar, pa asnjë lloj kontakti, si e mora unë këtë gocën këti? Nuk e kuptoj dot. Mirë, por çfarë ndodhi që ju së bashku me vajzën keni ngritur akuzën e përndjekjes? Çfarë ndodhi me çiftin? Vetëm probleme kam pasur. Unë si çfarë tash, vetëm probleme. Ndërkohë do doja të dija, vajza është 18 aktualisht, i ka bërë të 18-at? Jo, goca në datën 2 gusht të këtij viti bën 17 vjeçë. Bën 17 vjeç. Atëherë mund të thuash ti si nëna dhe kujdestarja e vajzës, si gjendja e saj emocionale dhe psikologjike një vajzë që herë afrohej me Sajmirin dhe herë largohej nga Sajmiri. Çfarë problemi kishte në lidhjen e tyre dhe pse shkoi drejt një martese? Kur vinte në shtëpi, tek ne qetësohej. Ndihej shumë e qetë, por e ngacmonte vazhdimisht. Vinte në dier, në dritare, hirte gurë në tarat, që goca të dilte për jashta. E shqetëson të jashtë mase. Pra, kjo është akuza, zonja Zhani, që e shqetëson të jashtë mase. Vajza nuk kërkon të rrinte më në shpinë e Sajmirit, kërkon të rrinte në shpinë e saj. Jo, të lutem, kam për të thënë këtë. Goca, kur shkonte në shtëpinë atyre, e frymëzonin për keq që të shante mua bashkëshortin dhe djalin. Dhe ai kur kalonte në rrugë pështinte, shante djalin para vajzës. I thoshte të shiko kalon e të gjithi për vllahën e vetë. Nuk më kalon asë njëherë, a e këtë unë ka ngritur dhunë fizikisht dhe psikologikisht. Me miratimin tuaj në mënyrë të drejtë për drejtë, po ju bëj një kërkesë. Mund ta kemi vajzën në lidhje telefonike për të mësuar më nga afër se çfarë ka ndodhur midis saj dhe Sajmirit, sepse vetëm çifti mund na tregoj konfliktet që kanë pasur mes njëri tjetrit. Apo do përgjigjeni ju gjatë gjithë emisionit? Se goca të më falësh është në gjumë, e kupton, është e shtrirë, akoma të betohem, duhet të më besosh pak. Do me thënë, në këto orar, vajza flë gjumë. është në qetësinë e saj, sepse unë mundohem që ta qetësoj, se me gjithë këto gjëra që dëgjon, nuk ndihet e qetë. Si reagoja jo për para dy ditësh ku Sajmiri u hodh nga 12 metra lartësi, madje ka pësuar edhe disa dëmtime, është aktualisht në spitalin e Gjirokastrës, mund të më thuash pak? E shqetësoj vetëm ti fakti që pse na ngriti në intervista për mund familjen tonë, nuk e shqetësoj asë një gjithë tjetër. Nuk e ka shqetësuar asë gjithë tjetër? Asë gjëndja shëndetësore Sajmirit? Se me Sajmirin ka përshkjetuar se të muaj? Vetëm ka kërkuar qëtësi, se pse atje a qaronin të kajo familje. Sa ka njetuar bashkë, zonjë, mund të më thoni një sa muaj ka njetuar bashkë? Goza, po. 7 muaj, më thëmë ka e kur që në fund të muaj të maj, të 2017-ës, dhe është këthyje me datën 3 janarë në shtëpi. Kur u këthyje me datën 3 janarë në shtëpi, qëfar ju tha në lidhje me Sajmirin? Pse u prish mardhënje të tëre, pse nuk kërkon të rikthejë më në familje? Erdi direkt në shtëpi dhe po filloj të qante. E mora e mbështeta, e mbajta shumë atër, sepse kisha frikë se më skalon të në ekstrem, se vogël është. Në darkë në shtëpim, ka kapur nga grika, më hodhi në krevat, ndërhiri dhe mamaja atje, dhe më thanë që edhe babaj i vetë, i thanë që mosit ta një orë të vonat, i kështë në mëngjes, në mëngjes e përcoll i djali, deri në mes të rrugës, erdi vetë në shpigota, i thanë që i nuk e gjetë më abetin me të mirë me një fjalë. Zënja Zhani, dhe kush ka qenë shkaku i debateve të të rinjve, ku ka ndërhyrë edhe familja e Sajmirit? Kush ka qenë shkaku? Për debatin që kishin? Po se goca tha që grindeshin gjithmonë, nuk e dita një si që më tha edhe vetë goca që shkruaja një letër për një djalë, tha që doja dikur më për para, dhe e kati djali letrën, edhe mama e djali, kështu një erdhi sheri, grindja. Atërë, përveç zonjës Zhani në transmitim të drejt për drejt në lidhje telefonike, unë kam edhe në Sajmirit që me sa duket, është e përfshirë në ngjarjen e fundit të datës 3 janar, siç tregon zonja, vajza ka qenë duke shkruar një letër, një djali, të cilin e ka dashur më parë, ndërkohë që letrën e ka kapur Sajmiri dhe zonja Vera. Zonja Vera, të përshëndes. Atëherë është larguar me sa duket, zonja Zhani do të kërkojë ndjesë
Po, Aurel, se më duhet të dalë një hapësirë publicitare dhe të vazhdojmë diskutimin më pas. Vetëm një pyetje shumë të shkurtër për zonjën Zhani. Kam përshëndetje, zonjë. Psikologja e emisionit ju flet, po? Në fakt, pyetja ime i drejtohet vetëm fotografisë që ne kemi sot në wallin ton të madh. Shohim foton e tyre të dasmës dhe unë dua të di nga ana juaj. Çfarë komenti mund t'na jepni për rrezatimin e busqeshjes së vajzës tuaj dhe lumturinë që shfaq ajo fotografi? Keni një koment? Këto në mes të këtij çifti nuk ka patur ndonjëherë lumturi, sepse vetëm grindje debate kanë pasur. Se s'duhet ti pa. Nuk janë fare dakord me atë foton e tyre që duan të shfaqësojnë djalin. Po nuk duhet ti më motra, prandaj pa ata ishte shumë lumtur. Mirë, ju thatë pak më po. Edhe vajza nuk është dakord, po. Të lutem. Po. Për intervistën që të lutem, për intervistën që kanë shfaqur që në Sarandë, deri diku kanë harritur si më sot. Gocën e kanë shqetësuar me ato foto që kanë ngritur. Ju kuptoj. Sepse nuk ka qenë e bindur, nuk ka qenë plotësisht e bindur ajo në vetveten e saj për këtë dashuri, sepse kanë patur vetëm probleme debate. Por duke qenë se s'ka qenë shumë e qartë për dashurinë e saj, atëherë pse kaloi deri në një martesë, pse bashkëtoi 7-8 muaj me Sajmirin, pse ndërkohë i shkruante një djalë tjetër, pra nuk mund të luhet kështu me ndjenjat e dikujt, por do doja zonja Zhani, sepse jemi shumë të shqetësuar për gjendjen psikologjike të vajzës. Me ato që ju tregoni është për të shqetësuar. Edhe me ato që ka kaluar. Është tepër e vogël, nuk është në një moshë më mbi 18 që të kupton dhe gabimin që ajo veproi. Mirë, do të flas pas pak për përndjekjen, më duhet të përshëndes edhe zonjën Prambera, nënën e Sajmirit. Zonja Prambera, përshëndetje. Përshëndetje. Rrat partë falenderoj që ju bashkove studios emisionit me zemër të hapur. Në fakt, ne ju kishim ftuar, por kemi bashortin tuaj, ndërko që ju duhet rrini në ambjentet e spitalit për që më pranë Sajmirit. Do doja të më flisnit pak, qëfar ka ndodhur me datën 3 janar, ku krushka juaj zonja Zhani e shpjegoj pak më përpara. Qëfar ndodhi midis çiftit, ku keni qënë dhe ju prezent? Po. Datën 3, vajza i ka thënë djali që nuk jetoj do të pati. Dhe djali e ka përcjellur, ka marrë dhe gjithë pajën, dhe ka 30 metra largë shtëpi të saja, i ka quar me robat e saja dhe i djalit i është hedhur dur në qafë. E ka përqafuar djalit dhe vajza ka vatur në banesin e saja. Djali ta si undan, i ta ti në të mitën e unë të mitime. Dhe djalin, unë e kam dëgua në Greqi, djalin në ka tru me tende për të ma futu këtu ku e futi djalin. Në datën 21 ka ardhur në Athina. 21 janar, Sajmir është këthyër nga Athina, thonë jo. Po, ishe i ka dëgua një mesaj që unë nuk duroj do të papir, ne kemi dhe mesajet në telefon, po të bidoni, po të vipuna. Pra, zonja Prambera, të kuptojmë, ka ndodhur diçka me datën 3 janar, ju keni qënë prezent në artimin e letrë, po? Po, ka pa asë zunim, asë absolutisht, asë një gjë, djali e ka përqel, jam përqafuar, se kam qënë prezent bashkë me burin, buri e ndi që në matë, dhe i tham që e vajzë në botës në shtirë, do të jetoj me tia, që e në shtirë ka quaj dhe e përqafuar, dhe i ta, sa jo, i ta, se i toshet sa jush, do lafosen i ta, do të gojit mesajë. Pra, ekzistenca e kësaj letre që përshkruan të vajza, ju nuk jeni në djeni? Apo jo, vajza nuk ka shkruar letre për asë këndë? Qa letre ka shkruar vajza? Lidjali që ka dashur më para se sa Sajmiri? Jo, nuk di unë që të ke dashur në një tjetë dhe të ketë përshunduar në djalin tim. Bilet, mamaje saja i ka bashkuar para se ta dija unë mamaje djalit dhe harritun këtu ku harritun. Po, zonjë, të lutem. Po, zonja Zhani të dëgjoj, po. Të më falësh, po, këto gjëra që sa po thot nuk janë dakord fare. I bëj një pyetje zonjës Prambera. Bëja një juve, po. Kam ndërhir ndonjë erë në shtëpinë atyre, sa e ka i kur gota dhe sa e shkëfirë. Jo. Kështi e mora unë këtë gotën, përse më bini mua në qafë? Ju kam shqetsuar ndonjë erë në banesën tuaj? Nuk të në parën jetë në qafëtia. Edhe pse është për mja tim dhe kam njëmi të drejta. Po, e ke një mitë dreta, për ju të marje në këtë pikë. Po, unë të kam ndërhirë ndo njëherë, moj zonja dhe në shëpim të uaj. Po, absolutisht asë një, bilet, kemi dashur të dija që të duheshin fëmija. Se filere atë fëmija, më dashi e vera si ishim më të para të fëmija. Që duhet të bëj unë? Ha? Ti asë një gjëmë, këtë që bëre e bëre. Vajzë të shaka. Zonja vera të lutem shumë. O, zani, djali më arriti sa të vetë vritej.
Unë edhe ju fala, po prap nuk ma ditë për nder, nuk ma ditë për nështë. Pa ditë për nder. Zonja Zhani, që keni falur ju? Pse është ngritur akuza e për ndjekës e Sajmirit ndaj vajzës tuaj? Pse e për ndjekë Sajmiri? Kush janë akuzat që ju keni për për ndjekë? Të ndalojmë tek për ndjekë, atë lutëm. Po. Më bëre, të lutëm se po, shqetësojmë shumë, më thua që përse e fala me gjithë këto gjera që u bërën? Jo, unë do doja të dija kush janë akuzat që ju ngreni për Sajmirin, sepse aje akuzohet tashmë nga drejtësia shqiptare për përndjekje. Ku e ka përndjekur Sajmiri vajzën tuaj? Hera e fundit, të lutem, hera e fundit që gota është këtier, në treja na në shtëpi, më thaj që e gjetën mua detin me të mirë, me mirë kuptim, që nuk do qëndroja ma atje, nuk e disi pas grindjeve që kishin, se nuk e kam idenë shumë me kajtë sa që më ka thënë gota, erdi në shtëpi e pranova. Nuk zgjata asë një loj shërja, asë një loj problemin e ata. Ta një djali vinte gjuante me gurë në taratë, gjuante me gjitare. Gjuante ka besuar vaj. Në ngriti mesaje kërcënue se natën e fundit, si vajta direkt që denon të në policinë dhe lvinë, bënde mesaje kërcënue se unë o do flasë me blonën, ose me ti nuk të letë që do hakmerem. Mesaje të janë të gjitha në prokurori, të gjitha telefonatat kërcënue se. Atër, zonja Zhani, mund në i servirë një këto mesaje, ndërkoj që do t'i shkëmbeni me gazetare në Odeta Dume për t'i pasjuruar dhe për qënë edhe në transparent me ata që në ndjekë. Ju jeni në djeni në fakt që vajza juaj i ka dërguar një mesaj Sajmirit ku deklaron që nuk jeton do të pa Sajmirin? Jo, nuk jeni në djeni. Nuk jeni në djeni, nuk e pa në djeni. Êshtë numri i qartë. Atër, zonja Zhani, deri sa të qetësoni dhe të shkëmbeni këto mesaje kërcënimi, dhe këto janë besoj akuzat që ju ngreni për përndjekje të Sajmirit ndaj vajzës tuaj dhe kjo e ka quar në pranë nga Sajmir Ameti 24 vjeçari, cili aktualisht ndodhet në spitalin e Gjirokastrës. Ju falenderoj të dyjave, pas pak do jemi përsëri së bashku, do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi përsëri me ju. Dëgjoj, i kam thënë, të ke qenë babi, sepse babi më fliste, i kam thënë, ti e ke mama, e mire ligë është mamaja tënde, ti do t'i flasësh. Jemi në transmitim të drejt për drejt, to janë fjalët që po ndjek publiku, por edhe zonja Zhani, fjalët e vajzës që ju ka thënë në familjen tuaj. Vajza, fillimisht, do më thënë, ne i kemi thënë dhe asë njëherë, më në familje e asë njëherë nuk kemi qenë dakord që vajza mos të flisën me prindrit. I kemi thënë vajz, i ke prindr, e ke mama, e ke baba, e ke vla, do t'i flasësh sepse janë prindet tu. Fidhe mishë ta jo tha, jo, unë nuk i flasë, dhe jo, unë me gjithë grunatime, gjithmonë, i kemi thënë, është mama ja tënde, është, e ke mëmë, është, unë dhe sot ka 90 që ka vdekur, është mama ja ime. Sot më bukë në 10. Mirë, me gjitha të zonja Zhani besoj se po i digjonë në pretendimet e Zotit Thoma, në lidhje që ata gjithmon kanë qënë në mbështetje, teksa bashketonte me djalin e tyre të mos kishte më rira midis jush. Me gjitha të ju thonin që kohët e fundit, Sajmiri nuk e ka pranuar ardhjen me datën 3 janar, rikthimin e vajzës në familje, dhe më pas ju ka shqetsuar dhe ju keni bërë denuncimin në komisariatin e Delvinës, apo jo? Po, po. Okej, ne ju kërkuam mesazhe që ju pretendoni dhe pa gazetarja pak më përpara më njoftoi që i keni thonë që këto mesazhe i keni çuar në prokurori dhe më pas i keni fshirë. Po pse? Po, po. Po si ka mundësi që i keni fshirë? Ato janë provë. Po, i hoqën nga telefoni, nuk pa ndonjë qëllim të keq, të më kuptoni. Pa ndonjë qëllim të keq, ndërkohë nga zonja Pranvera po prisim nga momentin në moment mesazhin që vajza juaj i ka dërguar në bazë datës 3 janar Sajmirit ku i thotë që nuk jeton dot pa Sajmirin. Megjithatë, ju thatë që situata në familje ishte shqetësuar, Sajmiri gjithmonë ju qëllonte me gurë apo jo, gjithmonë ju përndiqte dhe kjo ka bërë që ju të bëni denoncimin. Mirë, e kuptuam situatën zonja Zhani, falenderoj, edhe pse vajzën do donim dhe do dëshironim ta kishim në lidhje telefonike gjithmonë me miratimin tuaj. Zoti Ylli Kameri, avokat i studios, kërkon të ju drejtoj disa pyetje, po. Po, zonja Zhani. Zonja Zhani, shumë respekte për angstin dhe frikën të uaj. Zoti Thoma, edhe pse më je drejtuar për të më gjuajtur në rrugë që të kam thonë, do t'ju qoj në prokurori. Shiko, unë se kam atë edukatë se mua më një rrethi Sarandës i Delvinës, të Pedelës, Vlorës edhe Gjirokastës. Familja nuk e ka atë edukatë dhe nuk ka mundësi. Dhe letë dalë të marë... Shiko, dëgjo këtu ma dëgjo, ti mund të thuash të duash këtë drejtën tënde. Të dëgjoj fare e ti, se ma dje më vështirë shumë në këto momente. Asë që s'mëndaloj do të flasë, asë që s'mëndaloj ti, zonjë. O, zoti Thoma, po të kur të të rihni ti grua në sheshe dhe vajzën, qërë do bëje ti? Dëgjo, ma dëgjo, ti ishë që shkova shkot, a e dëgjo, zoti, zonjë,
Djali im erdhi të takonte vajzën dhe ti e qellove me çantë, i sjeve dhëmbët. Gënjen, ja, këto janë gënjen. Shikoj, unë jam 51 vjeç dhe nuk gënjej. Shikoj. Atje, shikoj, këta kanë gazetarë në terren dhe mund të vej gazetarë në terren dhe mund të marrin opinion zonj. Ku duash ti në Saranë, në Delvina, ku duash? Jo, zonj, ja, nuk gënjej, unë jam. Zoti Toma, ju lutem. Zonja Zhani, pak më përpara thatë që unë kam falur disa herë këtë familje. Pse keni falur? Çfarë ka bërë kjo familje kundrejt jush? Se goca më ikte dhe nuk dija si të reagoja. Më ikte prap goca, rinte atje një muaj ditë, rinte prap në shtëpi. O zonja Zhani, nuk e keni kuptuar që ndoshta vajza nuk është mirë emocionalisht dhe të kërkoni të ndihmën e një specialisti të duhur? Nuk e kam kuptuar që goca ime ndje e shqetësuar, mos më kalon të depresion, po nuk bëra këto ndërhyrje që ju më thoni. Nuk e bëhet, moj zonjë. Mund tjetë edhe vonë, aktualisht që flasin mund tjetë vonë. Fletë psikologja, po edhe më pas avokati. Ne asë njëherë nuk e dim se ndoshta këto lëvizje të shpeshta të vajzës, një muaj nga familja e bashkëshorti dhe një muaj nga ju, mund tjene edhe një ndikim. Jo një muaj, jo. Jo të them unë, se tani mund të... Të lutem, të lutem, po... Në maj pretendon ka ikur vetëm një herë 5 ditë, thot, në familjen e sajnë. Nuk ka rëndësi, faktisht që interpreton zonja Zhani se të është në nësaj... 5 ditë dhe erdi pasaj. Ne do të dëgjojmë dhe do të respektojmë, sepse në fundit dhe zonja Zhani është nënë, dhe ju jeni prind dhe ju është prind, dhe që të dy palët kanë shqecimin individual. Asnjëherë të respektojt, edhe unë kam shumë respekt, pavarësisht që edhe më deri këtu. Thjesht duat ja detajoj zonjës Zhani, që fakti që vajza ka këto luhatje emocionale dhe luhatje të dëshirës për të shëndruar apo jo, konfuzioni, mund tjetë edhe ishkaktuar për shkak të presionit që mund të ketë në familjen tuaj, mos dëshirës tuaj për që ata të dytë jenë bashkë. Ju, si prind, akin, jeni ullur dhe njëherë të negocionin bëjtë të situatë? Po, ta të gjemë Zhanin, Aurel, po, po, zonjë, po, Zhani? Zonjë, më falë, të lutem se po ndërhi në mes të një mua beti. Ki foluri, zotit që mamë është që thonë jashtë maqës e kur mamë, një gosën në shtëpi nuk dinin si të fillesh, nuk dinin që të ambani sa më afer, po e frimëzonin që të shante mamam nga fjallet më të ndira. Unë e mire ligë jam në nësaj, dhe madhi më keshare dhe vetë nësi këtu para rrugës. Mos i nga troj gjerat, unë vajzës tënde, merë në gjire në telefon dhe thuaj, kur i kam thënë një herë vajzës tënde që mos i fol babajt ose mëmës ose vlajt, merë në gjire në telefon thuaj. Merë, po ke kur ajo në gjire vajzë. Nuk ja pranoni. Në asë një mënira ato janë gënjeshtra dhe atje dëshimtarë një fshatit për një zonë të... Ke bëj një pyetje, si e përjetoj arrestimin e Sajmirit vajza juaj, sepse në u tha gjatë hapësirës publizitari që vajza është mbyllur në tualet në shpinë tënde, duke qarë dhe ka përjetuar shumë keq arrestimin e Sajmirit. Si e ka përjetuar për herë të parë arrestimin? Në basa përës që unë gritot, po. Goca ime, kur është arestuar Sajmiri dhe është futur në tualet, ka qarë? Po, paktën pretendimet e zotët Thomaj, thënë nga Thomaj këto. Jo nga në... Jo, në shtëpim time kjo, goca, si e dëgjoj që a ju arestuar, nuk është ndirë fare keqë. Mirë, jo të lutëm, zotit Thoma, se nuk ju përgjigj pyetjes së psikologës, e bëri një pyetje psikologja, nuk e ka kësirë përgjigja, Aurel, edhe një e shkurt. Si është duat të di nëse vajza është në presionin tuaj familjar dhe nëse ju keni arritur të negocioni, pra të merë një mundimin të negocioni në raportin e kësaj dëshurie, me vajzën tuaj, por edhe me familjen që situata të mos agravoj deri në këtë gjëndja. A morët masat e dura, zonja Zhani, për të hecur për para kjo dashuri, është pyetja që vjen nga Aurela, nga psikologja jonë? Urdro, më falë edhe njerë. A keni negociuar, a keni ndimuar ju në ndjenjat e vajzës për t'i sheshuar të gjithë mos marveshit që ajo kishta? Për të hecur për para kjo dashuri, kjo lidhje të rinjve? Apo e keni penguar, se nuk e kuptojmë mirë situatë? Asnjëherë të më kuptoni ju atë me shpirt, i thoshja të ke që mami ti vetë se i bën këto gjëra i ke, ose jepi një drejtim këti mua beti, ose qëndro, ose mos u këthe më prapë, se po më hapë delara edhe mua. Nuk ishte e vendosur, nuk ishte e përqëndruar. Ka qënë konfuze dhe ky loj konfuzioni që ka pasur vajza juaj e ka quar në arrestim Sajmirin, apo jo? Dhe unë, ju atë me shpirt, jam munduar si nën që jam, jam munduar të ambaja sa më afër, vajzën, sa më ngrotë. Të kuptoj, zonja Zhani, është i fajshëm apo është i pa fajshëm Sajmiri? Si me ndoni? E meriton burgun Sajmiri?
gjatë gjithë këtyre muajve nuk më ka lënë të qetë në familje. Na ka shqetësuar të gjithë të psikologjisë. Po ku ka ishte me grua në shtëpi moj motër? Pse mos i ngatro gjërat? Ne të ngas. Ku të ngas moj ti sa mirë, sa mirë ti ishte. Po jo, atë jo dëgjom tani. Është bashkëtuesja. Mirë këtu. Të lutem, është bashkëtuese. Është bashkëtuese, nuk është bashkëshorte ligjore. Dakor, ka bërë disa deklarata. Po, ndërkohë zotë Ylli Kameri, është avokat, kërkon t'ju bëj një pyetje zonja Zhani, ju lutem. Jo, vetëm zonja Zhani, me gjithë respektin që kam për analigjore, o zoti thoma, analigjore juve ju dënon shumë se pse vajza është jo natuar, pa celebrime. Nuk e mora, dëgjoj, do të më falni një minutë. Po, jo, të lutem, zoti. Po dalin se më ajo më thot me drejtohet mua, më zonj. Po, është ka fjalën avokati tani, më lër ta moderoj. Se nuk është luftë midis jush ky emision. Po jo, mos e më morr tu tani në studio për të mbledhur sikur Nela nuk ka folur, flit ju, flit zonja, po ju po i ktheni në debat zonja. Po jo, po se dëgjoj, po se ju tregoni versionin tuaj, zoti Thomas, të lutem. Po nuk më le ta tregoj. Po si nuk të lam, ishte zonja. Mos ajo më drejtohet mua, zoti Thomas. Mirë, të lutem, mos e quaj bashkëshorte dhe aty ka të drejtë quaj bashkëtuese. Ba, dakor, bashkëtuese. Kanë bërë celebrim të rinjt apo jo? Celebrim nuk kanë bërë, po ka me ne kemi vajtë dëgjoj. Mirë, sa celebrimi? Po pra, zonja Zhani, atëherë dëgjoj pyetjen e avokatit sepse kërkon të ndërhyjë zoti Thoma dhe ta menaxhojmë siç duhet. Jo, nuk kam asgjë me të. Jo me të, versionin tënd, versionin tënd. Ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë. Jo, dofta vetëm për sqarim nga zonja Zhani, sepse e tregoi historinë edhe tregoj shqetësimin e saj si nënë edhe në mbështetje të këtij shqetësimi, unë vetëm ta pyes. Si ju drejtove, domethënë komisariatit, me çfarë qëllimi domethënë ju drejtove komisariatit policisë Delvin? Ç'a ishte ngjarja domethënë që ju shtyu? Pse ku lindi spuntoja domethënë që ju domethënë vendoset që vetëm policia mund ta zgjidhë këtë problem? Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, po të them problemi që ka nisur që në muajin mars me Pinën B dhe me shtetasin Sajmiri. Ju dëgjojmë edhe më. Erdhi në orë të vona në darkë, në orën 11, e rëmbeu gocën nga dritarja, nuk e di mbush imendjen dhe iku e mori. Atëherë jam drejtuar me njerë komisariatit, që më mori vajza në telefon pas 3 ditësh, më thot që jam në Delvin të halë e djalit, dhe dua të kthehem në familje, jam penduar që ika. Për këtë jam e sigurt. Atëherë, si u drejtova në komisariat, me morën gocën dhe ma kthye në shtëpi. Për sëri, i me bi i kënë prapë të shtëpi e djalit, vete ati që ndronë 4 muaj. Pas 4 muaj shërdi prapë në shtëpi. I ku prapë pas i mua më ka ra ursa i miri në rrugë, ma dje dhe baba i ti donde të më gjuante dhe më ka shar nga fjalet më të ndyra që më vjen të të sistem. Mos thuaj ato që të fjanë, mos thuaj të të një. Pas taj, të lutem shumë nuk të dua fare mua betin, më falë... Po këshu së të do, së ma do një së ma të do, më pas taj pse erdhëm në këtë pikë. Gota në më të prapë me të torë në shtopi. Pas i që më rahat ju, i ku i me di prapë. Po pse i ku? Gjatë gjithë kësaj kohe, do të thënë, kush ju ka shoqëruar në polici, kush ju dha ndihmën ju personalisht? Si kam shkuar në komisariat që kam bërë kallëzim e shkrim. Po, po. Kam shkuar me bashkëshortin, në muajin tetor, që më gjuajti i Sajmiri, në rrugë më ka shuar, më ka cenguar bashkë me madje dhe baba i ti, më tha që i ke të fosëra, fosëra, u bjallë të fosëra, ti s'mo ofendove fare, më ha? Jo, jo, të lutem, bjallë të atëre kemi ndërryrin edhe të pranverës, të lutem. Të lutem, kam edhe ndërryrin e pranverës. Është edhe pranvera në ligje telefonike. Bjallin e ka qëlluar, bjallin e ka qëlluar, në ka qëlluar, ka qëlluar. Të lutem, duhet të më kuptosh, lej fajsin e tuaja, se bjalli kam bajtur motorin dhe kam vajzën në prezencë. Mu të mili dhe vajzën, që ishte qëntare. Dhe kjo, dhe kjo, le vajzën ti, po, bjallin ka ardhi për në qëlluar vajzën, dhe ti nuk e ke leju e ke qëlluar bjallin në surat me çantë dhe kafe për dyze, ka vrisë dhe... Nuk janë dakord pare me këto që mund të fua shti, në alë palaja të fua nuk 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 të fua. Zonja Zhani, për çfar shkaku ju ka qëlluar dhe ju ka ofenduar zoti Thoma dhe Sajmiri? Kush ishte shkaku? Se vajza ju a ishte në shpinë e Sajmirit. Sajmiri, çfar kishte me ju? Mund t'a dim pëse është kujnat i Sajmirit me ju? Jo, është kjo arsyeja. Goca u fije në shtëpi. Po. Erdi në shtëpi. I thash, të lutem, i thash kjo që mami të ferdhe, ma ta erda të qëndroj këtu dhe nuk dua të iki ma. Dhe zoti thoma më vjen në shtëpi pas 2 orësh. Dhe thot, është blona këtu?
Më shkeli dhe në banesë. I thash, po, bëna shkjetë. Ti ke vatë në banesë, e ka marrë vajzën në shtipa. Po, të shkela në banesë, të shkela në banesë, të shkela vajzën, se mi ku në shpia ime, do të dhja se ku që vajzë, si të shkela në banesë. Do të përja e ajtë, i ke marrë në shpia. Në vajzën, se unë e kisha në shpia, do intereso se që për vajzën, si të ta e janë vajzën. Në të marrë në gotë, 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 në Ju lutem zonja, zonja Prandera dhe zonja Zhani. Ju lutem sepse më mbritën mesazhet, ju lutem. Ju lutem të menaxhohet kjo studio, të mos e ktheni sherr mes njëra tjetrës. Data 22 janar, ora 11:17 minuta. Të lutem, tikim nesër, dua të jem përgjithmonë pranë teje, ju shihim ti. Un jam Ore Bleona, s'është provokim asnjë se di që un të duash. Të folë, sa ju është të dua shumë, kobar të dua, vetëm e ty jam, vetëm e jotja jam. Atër, këto janë mesajët dërguar nga vajza juaj, zonjë. Tani, unë për këto mesajët dhe për momentin që i shikoj, ndihem shumë, shumë habitur, se nuk e kam i denë fare. Dhe data 22 janar, flasim, ha? Pra, vazhdojnë vajza juaj, edhe pse konfuze, fton Sajmirin, e do Sajmirin, dhe më pas e burgosa të, nuk arrim të kuptojmë. Më sjaro pak situatën, zonja Zhani, ti e nënë e vajzës. Do donim të akishim vajzën në lidhje telefonike. Ndoshta në sjaron të ajo, sepse duke qënë konfuze ka quar një të pafajshëm, ndoshta në brapa e kurave. Do të thua shti, që ke për të sënë të unë, në lefu, një sekund, mos unë dhjetë e kësas, një gjë, thuaj, po full, që ke dëshirë, të që nani të ndërtuaj, që duhet të thua shti. Nuk kërkon të flasin, nuk kërkon mos ushtroni presion, nuk kërkoj mas ne të marim as një prenoncim me këtë loj presionin në qofë se vajza ka dëshirë, zonja Zhani. Me gjitha të ti e befasuar nga këto mesaje, ti nuk e di që vajza me datën 22 janar vazhdojnë edhe kërkon vetëm pak javë më parë? Unë nuk kam që në DNI të betohem për jetën time, fare me këto mesaje. Por, më përpara që ta zonja Vera dhe zoti Soma që ka arrur ke marrë vajzën në shtëpi, unë të betohem për të dy fëmijët e mi që s'kan shkri kurën e kurës në banesën atire të merja unë gotën. Dhe mund të bini në qytet në Saran të pysë një gotën të marrë psikologja se të marrë ndo njera, po jo. Ne atë vajzë e dëshë si vajzën tonë, mojzoj, nuk kishim asë i prej, asë e shaj vajzën. Asë e shaj prapo, se kuta dishti ose unë që nesër e mirë prap djalim grua. Po mirë pra, nuk e këtonë që vajzë është konfuzet të nëna. Djalim nesër, dhe në bukë të vej, kuta dishti. Gjithmonë si munges e komunikimit midis palve, dhe unë nuk e di se sa nëna e saj i është gjendru pranë ka komunikuar. Në thotë, zënja Zhani jam e habitur për këto mesajë, ndërkohë nuk jam fare habitur, sepse nga e gjithë situata kuptoj se midis jush dhe vajzës tuaj mungon komunikimi. Një nën ule dhe pyet vajzën për shqetësimet që ka, konfuzionin që ndjenë në mënyrë që kjo situatë mos agravoj, asë në dëm të vajzës tuaj, zonja Zhani, por asë në dëm të djalit i cili mund tjeti pafajshëm dhe ndodhet realisht pas hekurave dhe vuan pafajsin. Të lutem, unë të them edhe njëherë, për këto mesazhe nuk e kam ditur dhe nuk e kam daluar ndo njëherë si me ndi, në qofë sari në ka dashur të ndante dhe për e do le të ndaj, nuk janë kur në kundështim. Asë në semi kundështim, le të amanin tjeri tjetrin. Si, në qofë se vajza, tashmë që ka dënuar saj mirin, mund të edhe të rikthej, zonja Zhani, se nuk arrita të kuptoj këtë gjë. Nuk, unë nuk ndërhi dopë, se në gjykatë gëjime bi, ka thëmë para gjykatës, që unë nuk e duaja, ka thëmë dhe djalit personalisht. Jo, më jo, në papa në një të ndërhi, sa të duha djalit. Po nga data 22 janar, dhe data 9 shkurt sot, sa shpejt e ndroka mendimin vajza, nuk arrim të kuptojmë. Ju lutëm, qojni të kënjë specialist vajzën, se kjo ndjenjë konfuze që vajza ka nuk i bën mirë për shëndetin e saj emocional dhe psikologik. Ma meni si sugjerim këtë zonë. Të lutem, duhet të më kuptosh pa që unë nuk mund të mbaj do të faje që nuk i kam. Por, vajza ime, unë të atash me... Nuk ju ka akuzuar njëri, jo? Nuk ju ka akuzuar njëri. Jo, jo, ti e po aqë viktim sa vajza dhe sa Sajmir, jo? Zonja Zhani, ju jeni nëna e vajzës dhe jeni po viktim e kësaj ndjenje konfuze të vajzës tënde, jo? Kjo ndjenjë konfuze ka quar Sajmirin prapa e kurave, ka futur në shërë prindrit e Sajmirit që japin deklarata në media, por edhe ju, për cilën duat falenderoj, je me mua në këtë studio, je viktime, kësa ndjenjë konfuze, prandaj drejtonin specialistve të duhur për vajzën. Ma mersi këshilë këtë, po të flasin nën këtu.
se bëri një pjetje zoti Coma që nuk e di po të dali djalit, nuk e di unë se qa do bëri me bi, se o të anari apo zdo të anari. Po, këtë të themo se asun si ndalon, asun se daloj do djalin, asun se ndalon do të vajzën moj motor. Nesër ata mund të bëjmë bashkë edhe shdo themi dhe unë e ti më pastaj. Zonja është e gatshme, në qoftë se vajza i do Sajmirin, le ta marri kur të dojë tha. Po kush e ka thënë kundra? Ne kishim vajzën tona dhe le ta marri. Unë prap sot e quaj nëse djalin sepse e di që e do djalin tim. Ka... Po, po, Zhani, po, dëgjojmë. O zonj, nuk e di pse s'ka arritur të më kuptoj një herë kjo familje, se i ne di. Si që ka dashur të më kuptoj, është kësia në jetë. Dëgjojmë pak mua. Si, dhe të ta kuptuar, më Zhani. O mera. Si, dhe gjithë që më doqë e më mirje dhe në telefon e thoshja ka mua. E kam dhe nuk mi na duart e mija. Nuk të më doj skeq që të më urem të mua, më vera. Gjë, mirë ishte kjo të të më urej dhe të vajtë. Së të shumë, asë të ashtu se në momenti më amati djali pas e përra dhe motër. Dhe kisha drejt e po të thoshja, më. Qa shështë ajo Zhani, të lutem, me met një minut. Të lutem, Zhani, i kam thënë, pitë vajzën të ne i kam thënë. Maman më të shah. Dhe mamaja e mirë e ka përkohë, mi thash. Dhe kam të duaj vazhëzime të pajtuar. O vera, një sekundë, përse do më shante vajza mua, apo e frymëzon të ejtë dyrë për keqë, si që ndëriri, apo i harore ato problemet që më ndëriri djali për të më shkatruar familjen. Jo, dhe gjo, Zani, ku me vajzës të ne i kam folur dhe të sot vetë, se qari kam të nërë për tia. Gjithë, kam dërguar vajzën, apo sa kam dërguar vajzën, dhe e këta fola për shpistime. Vajza, si që ka burvera në shtëpi unë... Vajza, dhe gjo, vajza nuk është e vendosur. Nuk është e vendosur, po janë të japë një mitë drejta. Mirë, vajza nuk është e vendosur, vajza është konfuze, ju lutëm të treve, ju kam në lidhje dy zonjat, dy krushkat telefonike, por kam edhe zotin Toma, a jeni të gatshëm ju të rriturit të paktën, sepse me Sajmirin nuk mundemi, me vajzën nuk mundemi dot, për shkak edhe të rrethanave të tyre, të uleni dhe të ndërmjetësoni dhe të sheshoni të gjitha këto keq kuptime, ndërkohë që avokati Ylli Kameri është edhe ndërmjetës. Avokat, mund ta bëjmë një gjë të tillë? Publikisht, është ndaluar me ligj, nuk bëhet ndërmjetësimi, por jeni gatshëm ta merrni përsipër ju si rast? Po, ndër besoj domethënë që ky është një rast tipik ku të dy palët duhet shprehin shqetësimet e tyre, të tregojnë frikën e tyre, të tregojnë pasiguritë e tyre dhe ta shohin domethënë situatën në vijimësi, për shkak se fshati është i vogël, jetojnë afër me njëri tjetrin, edhe... Janë disa herë krushimës një tjetrit, pra nuk duan... Këtu shumë marrëdhënie shoqërore, dhe më thënë, nuk kalojnë në përputhje me ligjin, ose nuk kalojnë... Nuk duke cikur ullën tonet në fund, do doja ta pyesja Zhani, Zhani, dëshironi të marri përsi për zoti Ylli Kamerin ndërmjetësimin midis jush, vetëm ndërmjetësim, se qëfar do boj pastaj gjukata në lidhje me përndjekin apo jo, do flasit drejtësia. Vetëm për atmosferën midis dy familjeve, kjo që diskutuar në këtë studio të diskutohet edhe jashtë kamerave. Të arrim një ndërmjetësim midis jush. Je e gatshme? Po, zonj, edhe zoti avokat, nuk e di për sa më kupton, se jam të për e aqaruar edhe unë, po edhe prindrit e djalit, të pak të në tilëmi që si këto gjëra, se qa do bëjnë të rinjë më ndrapa, nuk ngatrojnë më pare që nuk jam ngatruar. Kërkon ndërmjetësim, kërkon qëtësimin e situatës, zonja Pramvera ju, kërkon i qëtësim të situatës? Po, ne e kemi kërkuar, me të lëm gjërat në qëtësi. I lëm gjërat në qëtësi, falemderit të dy zonjave që ishin në transmitim të drejt për drejt. Me mua ndjekim... Nuk janë gjërat të mira, këto asë për familjen e djalit dhe asë për familjen e ti. Êshtë e vërtet, vetëm të lutem, kujdesu pak më shumë për vajzën, ta qoni tek një specialist dhe më pas flasim për ndërmjetësimin midis jush. Faleminderit edhe një herë zonja, ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare, ndërrithem më një herë në pjesën e tretë të fundit. Çfarë bën vajzën për bashkëshkollë në asnjë mënyrë? Ato janë e konsideron ende nusën e Sajmirit, vajzën e zonjës Zhanit, që cilën e kisha gjatë gjithë transmetimit pothuajse ditën e sotme në lidhje telefonike dhe dua ta falenderoj, me sa duket tonet u ulën midis palëve, kërkoj një ndërmjetësim dhe fjalën do t'ja jap më një herë avokatit dhe ndërmjetësit, zoti Ylli Kameri, ndërkohë që më bëri përshtypje që Sajmiri gjatë kohës që kanë ardhur këto mesazhe dhe që i pasiruam tek teleshikuesi, ka qenë në Greqi. Pra ardhja e Sajmirit nga Greqia drejt Elvinës kanë qenë pikërisht këto mesazhe. Dhe ka vajtur më një herë tek shtëpia e Vjerës, ka gjuajtur me gurë që për të takuar vajzën, jo se ç'kishte as me Vjerën as me Vjerën. Do të ikte bashkë me vajzën, pra e ka kërkuar gruaja. Sepse ti jep edhe mesazhin, hajtë arratisemi, thot ikim. Sepse atë bot kuptim kanë ata, atë hajtë arratisemi, do vjen te shtëpia prapë, te shtëpia ime do vjen, se ku do vjen? Atë do vjen. Të pyeti gjatë hapësirës publicitare në fakt çfarë shkollimi ka Sajmiri, duke qenë se është i shkolluar dhe vajza jo? Shkollën e mesme, po. Hoteleri turizëm? Hoteleri turizëm, po. Dhe i kësha bërë gati dokumentacionin, ishte për të testu, për testim në Tiran, për
Akademinë e Rendit. Pra mund të kishim më sa mirë një policë të ardhme? Dhe Biles i kemi thënë kështu djali, të marrë dhe nusen, të shkosh Tiranë, ti të marrë shkollën, e ole të rrinë në shpi. Dhe ne do... Po shumë rrinë në shpi vajza, duke qënë se ka edhe ajo mundësit shkollohër? Ku shë pengojnë, të vente, në asë një mënirë, nga nga jonë, asë në një mënirë. I tha, po, do të qojmë në një kusë floktore, shtë vesh, qa ka qefti, ku do të vesh, të vesh. Në asë një mënirë se kemi menguar asë një... Mirë, ju keni dhe dy vajza, zoti Thoma, dhe keni konsideruar dhe vazhdojnë të konsideruar si vajzën e tretë familjës. Êshtë gjoj mirë kjo, për shkuar drejt një ndërmjetësimi, avokat, apo jo? Bo, nuk e diskutoj, dhe thënë që kjo është një qështje... Dhe që jem dhe thënë që zhvillohet mes njërit nga personajet i cili nuk ka pjekurin, ose nuk ka zëtësi juridike për të vepruar në njërë të pa kufizuar, por që ka një zëtësi juridike për të kufizuar, zëtësive primi për të vepruar në mënyrë të kufizuar, sepse na rezulton që është poshtë moshës 18 vjeç, ndryshe dhe më thënë nga sa është servirur në media, në informacione, dhe në dhëna dhe më thënë tjera, duke e marë gjithmonë të mirë qënë deklarimin e nënës, e cila realisht është shqetsuar për fatin e vajzës saj. Kemi të bëjmë me një kompleksitet çështjesh, por çështja nuk është ndërlikuar. Pse themi, është çështje komplekse, por nuk është ndërlikuar, sepse kjo është një çështje e cila zgjidhet nëpërmjet bisedimeve, e cila zgjidhet, domethënë po flemi fshatçe, domethënë në thonjza, dhe nuk po të kërkojmë domethënë që ta trajtojmë në mënyrë ligjore. Po të shohim ligjin, kemi të bëjmë me një martesë e cila nuk mund të kryhet sepse vajza është poshtë moshës 18 vjeçare. Kemi të bëjmë me një bashkëjetesë e cila nuk ka karakter vazhdues dhe stabil, për shkak se të afërsisë mes të dy shtëpive që ka zgjedhur vajza, domethënë për të jetuar. Dhe e treta kemi një ndërhyrje, domethënë të prindërve, të cilët janë të shqetësuar për fajtin e vajzës tyre dhe realisht ligji ua jep gjithmonë nëse vajza e tyre, domethënë është poshtë moshës 18 vjeçare. Mjeti me cilin, domethënë Zhani ka pretendu, mjeti ligjor, po themi ne, që ka pretendu Zhani për ta sqaru, dhe më thënë, këtë situatë, është një mjeti cili, dhe më thënë, është bumerang, dhe më thënë, kthehet pas. Sepse ajo ka zgjedhë, dhe më thënë, që kjo që është, dhe më thënë, të zgjidhet në përmjet komisariatit policisë. Strukturat cilat meren me marrëdhëniet familjare pranë policisë, duhet kënë disa gjërat qarta, që ka situatat cilat mund parandalohen në përmjet padive civile dhe ka situatat cilat mund parandalohen në përmjet kalzimeve penale. Në rastin konkret, nuk rezulton nësë një rast, dhe më thonë, që të kemi të bëjmë me frik, apo me pasiguri të vajzës, apo të familjes e vajzës, përsa i takon sjeljes së përdiqme, të përdiqme, dhe më thonë, në fshat. Pra, nuk ka ndë një ankth, apo pasiguri për sjelje në përdiqme. I vetëmi ankth është fakti, dhe më thonë, se mos takohen me Zotin Thoma, mos takohen me Zotin sa e mirë apo me nënën e tyre, edhe vetëm ky është ankthi, do të thotë që nuk shoh do të thonë në një shqetësim tjetër. Që do të thotë, vijimi i procedimit penal për sa i takon veprës penale të përndjekjes ndaj sa i mirit më rezulton i pa bazë, nuk ka në një bazë apo në një garanci të madhe. Nuk rezulton që sa i mirit të ketë... Klasifikim të veprës penale jo të duhur. Po, sepse, pse arrij dhe më thënë në këtë konkluzion? Sepse kodi penal i ka të ndara veprat penale. Nuk kemi dhe më thënë këtu në një vepër kundër moralit apo dignitetit të në një personi. Kemi thjesht një ngjarje e cila bën fjalë për bashkëtesën ose për mos bashkëtesën. Kodi penal ka tjetër vepër për shtrëngimin për bashkëtesë ose për veprat penale kundër familjes, fëmijëve dhe martesës. Është një nën që është 130-a, që i paraprin dhunës në familje, është nëni i cili bën fjalë për shtrëngimin për bashkëtesë ose për ndalimin për bashkëtesë. Kemi rastin kur tashmë nëna kërkon domethënë që të ndalojë domethënë një bashkëtesë mes vajzës së saj e cila është minorene dhe nuk du t'i përmendet emri për sa kohë, do të thënë që është nën moshën 18 vjeç, dhe sa i mirit i cili është majoren edhe kërkon do të thënë që të ndërtojë një familje me atë bagazh që ka, me atë njohuri që ka, aq më tepër do të thënë që qen ka dhe emigrant në Greqi dhe Lviska do të thënë për sa i takon vend banimit. Pra element për përndjekje të këtij klasifikimi vetë penal. Element për përndjekje nuk ka dhe besoj që politika penale sa i takon zbatimit të veprës penale të përndjekjes ka munges profesionalizmi, do themo. I bëjmë një analizë situatës, duke qënë se isha shumë e kujdesshme për ta dëgjuar zonjën Zhani me detaje,
Pra, Komisariati i Delvinës, që nga shumë e njohur me këtë situatë, ku her pas here ka pasur denoncime, duke e parë që vajza shpeshherë ishte konfuze për ndjenjen e saj, si ka mundësi që Komisariati i Policisë edhe në pranit të psikologës, të psikologe, të vazhdonte dhe ta ndiqte vajzën dhe të kuptoi dhe situata? Po, mungesa profesionalizmit, besoj dhe më thënë që ka pas të bëj dhe më thënë me masat kundradhunës në familje, Komisariati i Policisë duhet ta referonte veprën penale fillimisht tek gjykata civile, e cila ndodhet në Saran, dhe gjykata domethënë vendoste për masat e nevojshme për mbrojtjen e një minoreneje, e nënës, e familjes, edhe marrëdhënieve familjare të një personi i cili kishte bashkëtu më përpara. Pra, jo, inspektori policisë së zonës, besoj se e di avokat konfliktin midis dy familjeve. Avokat, pra, i referohet që këto dy familje kanë shkak të rinjve këtë lloj konflikti. Ky konflikt është çuar disa herë në komisariatin e Delvinës dhe ndërkohë ka qenë prezente një psikologe. Psikologja ta ndiqte edhe në vijim çështën e doja të dija. Për urdhër mbrojtje. Kjo do të thënë fillon do të thënë e parë. Po urdhër mbrojtje nuk është marrë asnjëherë. Urdhri mbrojtjes nuk është dërguar asnjëherë nga komisariati në gjykatë. Që do të thotë kemi të bëjmë tashmë, do të thënë fillojnë të krijohen. Do më falësh një ndërhyrje të kështu do bëj. Shikoj, në komisariat ne kemi vajtur, unë e kam lajmëruar vetë komisariatin mbasi kam pasur që mos të kisha probleme se duke i thënë që kjo vajza mua merr në shtëpi. Dhe si mund ta ndjekun kur ajo? A keni kryeplakun në fshat? Po, kam marrë dhe vërtetimin nga kryeplaku, po si do të gjej numrin tani? Të gjej numrin tani dhe të flasim direkt me kryeplakun. Okej, të marrim pak të kryeplakun që nuk pas ka marr. Po, do ta gjej numrin un, po për momentin mund të marrësh pranverën se unë telefonin e kam lënë jashtë studios dhe ti thua. Jo, edhe ju mund të dilni jashtë studios në këtë moment. Jo, ose mund të jap, jo, mund të jap një numër që ta marrë numrin e kryeplakut dhe të flisë direkt sepse kryeplaku. Po pse nuk u morën masa? Kryeplaku, jo, gjithë këta persona që kanë pasur dieni për ngjarjen. Po shiko, pjetë e kryeplakut. Sot e ke djalin prapa ekurave. Unë kam dhe është djalim dhe si shpjegoi dhe avokati, është i pafajshëm i motra ime. Është i pafajshëm se nuk ka krijuar një vepër penale. Pse e krijua? Ai sepse donte gruan e tij. Bashkëtuese quhet po. Lutem bashkëtuesen. Bashkëtuese, nuk dakor. Bashkëtuesen e donte. E kishte ashtu që donte dhe ajo, ashtu e donte njëri tjetrin. Po në këtë moment mund të t'jap një numër dhe të flasësh, mund të t'jap një numër kryeplakut thash direkt. Pra, mund të dilni lirshëm nga studio dhe mund të rihyni prapë ozot e thamë bëjeni këtë gjë. Ju lutem po mund ngriheni që në këto momente të shoqëron edhe kamera ndërkohë që vazhdon avokati, po avokat. Dhe në këtë kompleksitet që thash, është komplekse, por nuk është e vështirë për të zgjidhur si çështje. Do të ishte gjykata Sarandës që do përcaktonte masat e nevojshme për sa i takon dhunës për shkaqe, domethënë sociale, sepse kjo domethënë është dhunë sociale, nuk bëhet fjalë domethënë për dhunë ekonomike, nuk bëhet fjalë për dhunë fizike, nuk bëhet fjalë domethënë për dhunë psikologjike, siç u pretendua domethënë që ta parashtroi domethënë zonja Zhani për vajzën. Sepse zonja Zhani pretendoi që u kap një letër dashurie dhe aty vajza ka ardhur më njëherë në familje. Është vetëm thjesht, është vajza ka qenë konfuze në ndjenjat e saj. Dhuna në këtë rast ka vetëm aspektin social, që do të thotë të dy palët, domethënë, mbrohen domethënë ndaj shoqërisë, ndaj opinionit. Nuk bëhet fjalë për marrëdhënien mes të dyve. Këto gjëra kaq të vogla mund të agravojnë kaq shumë dhe të kemi një të ri. Sepse policia, i cili është prapa hekurave dhe tenton edhe vetvrasje. Policia referon veprën penale në prokurori dhe prokuroria ka eksperienca të hidhura nga mos trajtimi i çështjeve me profesionalizëm dhe atëherë merret masa ekstreme e arrestit në burg, në një kohë që masat tjera domethënë janë të përshtatshme, arresti në shtëpi ishte një masë tërësisht e përshtatshme domethënë të rast, por politika penale e veprës penale të përndjekjes është katastrofike domethënë direkt arrest në burg, edhe dënimi domethënë është direkt 18 muaj që ky person do të klasifikohet në klasifikimin jo i duhur. Masa e sigurisë nga më ekstremët, atëherë ku po e çojmë rinin shqiptare? Ecim mbi bazën gjithmonë themi politika penale që ndjek domethënë prokuroria. Mungesa strukturave të specializuara për të trajtuar marrëdhëniet familjare ka sjell, domethënë, ka sjell pasoja shumë të rënda, ka sjell domethënë madje edhe krime domethënë më pas. Çfarë do të thotë kjo? Kishim mungesën e kodit miturit në legjislacionin shqiptar. Janë gjithë ato drejta që ka i mituri përpara se të shkojë domethënë tek vepra penale për ndjekjes. Kishim mungesa domethënë të shqyrtimit të çështjes nga gjykatës profesionist, seksionet familjare të gjykatave të rrethëve gjyqësore janë të organizuara, domethënë, në mënyrë të tillë ku gjyqtari i çështjeve familjare zëvendësohet.
Po një çështje familjare nuk ka të bëjë fare me një çështje administrative, nuk ka të bëjë fare me një çështje civile. Kërkon një ndjeshmëri, jo prej nëne, domethënë nga gjyqtari, domethënë apo prej babai, nga gjyqtari që trajton çështjen. Kërkon një ndjeshmëri shumë të lartë, domethënë sociale, për mbi marrëdhënie civile. Pra mos funksionimin këtyre ankave institucionale ka bërë deri në pikërisht gjenerimin e pas të situatës një përndjekje. Dhe tashti është pjesë e mbrojtjes apo pjesa e avokatit, domethënë që ka trajtuar mbrojtjen. Shkon sa i miri, domethënë në institucionin e paraburgimit. Me këtë gjendje domethënë paraburgim. Akoma janë të shqetësuara bashkëmoshatarët e vajzës, ë? Studentët e Universitetit Huarasi ende dhe sot thotë janë të shqetësuar se vajza ende nuk është në mbikëqyrjen e një psikologeje, që është emergjente. Pikërisht do nuk po trajtojmë problemin e viktimës, që është e mitur atashme, do të thënë nga ana psikologjike, po të trajtojmë problemin. Po trajtojmë problemin e thomajt që ka ardhur këtu, do të thënë për të birin. Që ti ndajmë, do të thënë çështjet, sepse prandaj tha që është çështje komplekse. Jemi tek mirë, dua ta bëj në formë debati, në formë forumi, mund të bëjmë. Dhe problemi ta mbylli domethënë me këtë. Dhe sa i miri ndodhet domethënë në ambientet e paraburgimit. Kë ka shok burgu sa i miri? Sa i miri ka shok burgu nga personi që akuzohet për vrasje deri te personi domethënë që ka pirë dy gota, domethënë, edhe akuzohet për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, deri nuk po flas domethënë për kundërvajtjet më të lehta sepse zakonisht nuk i mbajnë domethënë në ambientet e paraburgimit. Pra këto janë shokët e Sajmirit. Dhe këto shok domethënë nuk kanë bisedë tjetër, si do ikim nga burgu domethënë, bëjnë plane domethënë të tilla, saqë domethënë lind mendimi kriminal në mënyrë të pavetdijshme, pra nga mungesa e trajtimit të drejtë të personit të arrestuar apo të ndaluar. Ka çuar Sajmiri lind e drejtë para 2 ditë. Dhe Sajmiri thotë unë jam pa fajtë të dal jashtë që të provoj pa fajsinë time. Kuptoj. Kjo do të jetë detyrë e mbrojtjes, domethënë përpara gjykatës së Sarandës ndaj një vepre penale që okay, është 323. Jemi larg zotë ylli ndërmjetësimit, si të dukën tonet në fund, më dukën sikur të gjitha palët u ulën. Janë të gatshëm të ulën në një tryez. Dhe për të shëshuar një herë mirë. Situata ka dalë jashtë kontrolli. Do ta ndihmoj situatën ligjore sa i mirë ndërmjetësimi i familjeve të dy palëve? Jo, jo. Ndërmjetësimi do ndikojë për normalizimin e marrëdhënieve, për caktimin e një mase të. Atëherë do kërkohet edhe ndryshimi i klasifikimit të veprës penale, do kërkohet, ta kërkojmë, pra sepse nuk kemi element për ndjekje. Mbrojtja e Sajmirit duhet të jetë profesionale dhe do sugjeroja domethënë një mbrojtje profesionale të Sajmirit përballë organit të akuzës dhe më tej domethënë në gjykatë ku të pasqyrohen domethënë saktë të gjitha faktet domethënë cilat vërtetojnë që Sajmiri është ndodhur domethënë mund ta bësh pyetje, ju lutem se s'm kanë folur të ftuarat e tjerë dhe jam në fund. Avokat, un kam atë mendimin, a mund të më fasosh ti si avokat për mbrojtjen e djalit tim? Ta bëj këtu në studio me zemër të hapur. A mund të më bësh ti mbrojtjen? Klientët e mi nuk janë ato që janë këtë studio, sepse ka konflikt interesi, është publiciteti i çështjes. Por unë do doja, domethënë, shumë që të rekomandoja, domethënë, një mbrojtje të kualifikuar, domethënë, për sa i takon. Mirë, flasim pastaj për këto gjëra, sepse avokati thotë kam konflikt interesi për shkak të asaj prezence ditën e sotme, të cilën duhet ta falenderoj nga punën e ngjeshura, kalon pjesën e tij profesionale për të qenë në këtë studio. Aurel, më flit pak për situatën. Nuk do doja shumë për vajzën sepse i kërkohet ndihma e dur profesionale. Çfarë po ndodh me Sajmirin prapa ekurave sipas teje? Në fakt kjo e vis është pikërisht një nga ato situatat ku unë mendoj që zëri një psikologe duhet të ndihet shumë dhe duhet të jepet hapësira e dur edhe televizive për të bërë shpjegimin në detaj të gjithë problematikës. Kuptoj që është një situatë shumë e ngarkuar emocionalisht, por edhe shumë konfuze. Dhe janë pikërisht këto situata në të cilat ne na çojnë në drama të mëdha shoqërore, familjare me pasoi humbje jete apo me viktima brenda këtyre marrëdhënieve. Nuk duhet të harojmë dhe të kujtojmë që jo më larg kemi pasur ngjarjen e cila ka tronditur gjithë opinionin shqiptar, humbjen e të ndjerës Ariel, nëse më korrigjoni për emrin nëse jam sakt, e cila na tronditi gjithë neve, por që në fakt na ktheu në vëmendje humbjen e sigurisë jetës dhe dëgjojmë zilen e kryeplakut të fshatit nga vjen kjo ngjarje. I kemi dërguar një mesazh në fakt zotit Ylli. Çuditërisht zot Ylli sot, a dashit tuaj nuk na hap telefonin, duhet jemi transparent, sepse kërkohet nga zoti Thoma që zoti Ylli është në dieni të gjithë shka e për këto dy familje. Mesazhi ka shkuar, telefonatat janë vazhdueshme. Të dëgjonim edhe versionin, nuk e hap? Do të hap ai, po diku në këtë moment që ku është rrugës ai se vjen nga Saranda.
Mirë, e provojmë e pasere, vazhdojmë diskutimin. Dhe si që pëthoja e visë, që pikërisht këto janë ato ngjarje dhe situatat të cilat ne duhet realisht t'i japim vëmendjen e duhur, t'i kushtojmë vëmendjen e duhur, për t'i hetuar, për të specifikuar cilat janë problemet kyçe, kryesore, që agravojnë situatën. Sa e rëndë për ty si psikologi është situata, po e dytë rinjve, po edhe familjarëve? E thash dhe pak më parë, është shumë e rëndë sepse kjo situatë mund të agravojë deri në situata që mund të humbasim jetë njerëzish. Dhe fakti që djali i zotris bën një tentativë për largim nga ambientet e burgut, që unë e quaj realisht vepër penale dhe realisht e quaj të gabuar nga individi në fjalë, sepse ku ta di unë që në momentin, okay, i nxitur nga pafajësia, ai nuk del të kryejë një sjellje. Kemi reagimin e vajzave, vajzat studentët e universitetit. Ai hof për të vrarë veten e tij, të mbitej për veten. Ai nuk jeti pafajshëm, por gabimi nuk ka kërkuar arratisje, thotë zoti Toma, ka kërkuar të vetvritje. Do të vetvritje edhe sot, edhe unë do kërkoj psikolog edhe për djalin tim, sepse është në gjithë e shoku. Ai thot vetëm këtë se unë jam i pafajshëm, do vras veten se unë fajsi kam, çfarë bëra? Ne referohemi me informacionin zotërisht që ka ardhur të paktën edhe nga media, por edhe mënyra se si është interpretuar. Nuk lejohet atë interpretimi edhe për shkallë. Ti japin telefonin, nuk lejohet të merrem ndërmjet djalit. Djali dhe sot tek ditë bilesh të pjesë doktorat e gjirokastrës. Është vërtet kjo? Është djali im thotë që unë do vras veten sepse nuk jam fajtor. Dhe nuk thotë që as do vras atë, as këtë, as Thomaj, as Irin, as do ta mbyll, do ta mbyll me një konkluzion, ndoshta për teleshikuesit do vlej shumë. Kur arrestohesh nga policia, duhet të jesh i qetë, duhet të lexosh të drejtë kartën e drejtave, e ke detyrim ligjor. Dhe në rast se deli pafajshëm, në rast se plotëson edhe kriteret ligjore që janë të tjera, 3000 lekë në ditë shpërblehesh për pafajsinë, për heqjen e padrejtë të lirisë. Kompensohesh vetëm për këtë fakt. Edhe djali djali e mori bindesh urdhrave të policisë. Duhet t'i binden urdhrave të drejta të unë e thash dhe pak parë, është shumë e rëndësishme ta shpjegojmë këtë edhe nga ana psikologjike, sepse është një situatë shumë e ngarkuar dhe ka nevojë për ndihmë psikologjike urgjente. Po, unë e kam kërkuar ndihmë psikologjike. Sigurisht për djalin tuaj, sigurisht edhe për vajzën, jeni dy familje të cilat, për mendimin tim personal, jeni cënuar dhe jeni viktimë e kësaj historie konfuze, të pa menduar mirë, sepse kemi të bëjmë me dy individ që nuk janë mjaftueshëm të rritur në moshë. Më shumë me pësoj djalim, se djalim edhe pas. Jo, edhe vajza, si? Janë koshienca të dy për atë çfarë duan. Koshienca, atëherë nuk e vlerësojmë dot koshiencën, sepse ne nuk dimë gjendjen psikologjike të vajzës dhe ne nuk e dimë se mbi cilat vendime ajo kërkon ta vazhdojë ose ta ndërpresë këtë marrëdhënie. E para, e dyta. Unë mendoj që në rastin konkret, shikon Aurit të çekulibruar emocionalisht bën vajzën. Pikërisht për këtë arsye, po jo vetëm vajzën, por edhe djalin, sigurisht që janë të dy viktimë të kësaj historie. Dhe ne duhet bëjmë një analizë shumë konkrete dhe themi, ore pse jemi në këtë situatë? Pra ti tua nuk e ka pësuar Sajmiri, sepse Sajmiri thuhet që nuk ka përndjekur askënd. Dhe klasifikimi është i paduri, edhe mbrojtja është e padurë. Po flasë për një situatë e visë që është e njëjtë për të dyja familjet dhe për të dy individët, që realisht po përjetojnë probleme emocionale, por duhet bëjmë një analizë konkrete dhe themi pse kjo situatë është njësoj dhe e barabartë me gjitha tjera që ndodhin në kontekstin shqiptar. Ore, ku qëndron problemi që ne kemi raste të tjera? Ma thuaj për ta mbyllur. Problemi qëndron sepse unë mendoj që ne, duke qenë se jemi akoma në atë kulturën patriarkale, ku prindi nuk e lejon vendimarrjen e drejtë të fëmijës, ku nuk i dëgjon fjalën, sigurisht humbasin negociatat, humbet faktori që është kyç dhe çelës, komunikimi në një marrëdhënie, dhe sigurisht vajza përjeton presion familje, djali hazet me presionin familjar të vajzës. Për vajzën e vet, ashtu edhe era parë që jeni dakord në një linjë, ju paneli profesionistë. Mua nuk më mjaftoi kjo kohë televizive dhe do të do t'i rikthehemi kësaj çështjeje. Do t'i rikthehemi shumë shpejt. Sigurisht do ishte me shumë rëndësi sepse unë mendoj që opinioni shqiptar është tronditur edhe ditën e sotme nga kjo histori dhe unë mendoj që kanoset siguria jetës për gjithë këndë që ka moshën e të dy individve. Kanë frikë të ndërmarin një raport lidhje, sepse unë kuptoj që edhe familje shqiptare nuk e marin në konsiderat bashkëtesën. Ja pse është e rëndësishme bashkëtesa, ja pse është e rëndësishme që të njihen personat dhe në pas merit vendimi për kërë në falenderojnë, ndërko vajzat nga një fjalë shumë të shkurtër? Atëherë unë mendoj për të dyja palët janë të pafajshme normalisht, është presioni në mes, është të presioni i shoqërisë mbi të gjitha, pasi të dyja familjet duhet të gjenë një negociat midis tyre. Pastaj edhe të rinjt midis tyre. Ju falenderoj, zoti Thoma, ke diçka të fundit për të më thënë?
Po, unë kam besim të ju, njerë si, si stacion televiziv, si gazetar, dhe të avukati, dhe të psikologja, dhe të vajzë. Sepse, ndo shta djale im, bërë një gabim që u largua, se ashtu e mendoj, tha, më mirë të vras vetën, sepse jam i pa fajshëm pas të dire hekurave. Dhe, a do jeni të gatshëm të negocioni tashmë me familjen e vajzës? Po, që sot, pa problem fare. Që sot, pa problem, thotë zotit Toma, premtimi drejt për drejt, por që do të ndjekim ne me kamerën tonë. Faleminderit që na keni ndjekur ditën e sotme, vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut emisioni me zemër të hapur, jepni mendimet dhe opinionet tuaja. Në këtë faqe Facebookut bëni dhe denoncimet për të kthyer personazhet të kësaj studioje. Ndërkohë të gjithë ju që nuk na keni ndjekur në këtë përballje midis krushive ditën e sotme në këtë fashë orari, na gjeni edhe në kanalin tonë në YouTube. News 24 Albania, aty klikoni emisioni me zemër të hapur dhe gjeni të përditësuar çdo puntatë të këtij emisioni. Na gjeni në Agjencinë e Lajmeve Balkanweb, Gazeta Shqiptare Online. Bashk takohemi ditën e ëndër, deri atëherë fundjavë të këndshme, pas stresë dhe pa probleme.